Titujt kryesor të gazetave shqiptare e martë 12 nëntor 2013. Gazeta Panorama, kontrata për doganat, blushi kundër Ramës, deputeti i PS-s kundër përjashtimit nga taksat të Crown Agents, replika me zëvendës ministrin e financave, mos na vini në siklet. Rama në grupin e PS-s, negociatat me SBA-n për armët kimike do na monitorojë NATO. Zbardhet sqarimi me dyert të mbyllura i kryeministrit me deputetët e PS-s, deklarata me forcat armatosura detyrim ndaj SBA-s. Opozita në shesh, Basha do ndalojmë me çdo çmim gjëmën. Koncesionarët letër qeverisë të importojnë vetëm makina 5 vjeçare. Vendimi kuvendi nis hetimin ndaj Zana Xhukës. Babai në pranga se i përdhunoi nusën, djali nuk e besoi. Opinion, më dyshja për armët kimike seriane, rufe në qiell të pastër nga Artan Hoxha. Vota dhe vetja nga Gimbaçi, kujtes rilindjes për librin dhe kulturën nga Ndritshim Kulla. Peza boton ditarin e 23 qershorit për plasjet me Ramën. Gazeta Shekulli dështon mitingu i parë i Bashës, detajet dhe fotot pak protestues për Korçën, kreu i PD-s çirret në podium, Berisha e ngushëllon. 3.000 lekshat e Bathores protest kundër 2.000 lekshave të Korçës. Basha emocionohet dhe ikin zëri në podium, disa police femra ruajnë kryeministrin, Paloka i humbën zgjedhjet në Korçë. Ish oficeri i SBA-s, djegje e armëve kimike do shumë vite. Deputetët e PS-s i kërkojnë Ramës sqarime pas fjalimit para ushtarakëve. 21.050 qytetarë firmosin peticionin kundër armëve kimike. Rrëzohet dekreti i nishanit për në punësin civil. Duro Mustafaj, ndëshkimet e gazetarëve në kohën e socializmit. Thimio shiti ikonat në Zvicër për 80.000 euro. Hapat për të luftuar kancerin e qafës së mitrës. Njerëzit në vend të zemrës po përdorin makinën llogaritëse. Gazeta Shqiptare, armë kimike me sarin, 0.05 mg të vdes në 2 minuta, manuali i kimisë ushtarake, veprimet vdekje përurse të 2 helmeve. Ekspertët për azesimin e 16 tonëve u deshen 16 muaj, sirianët duan 8 vjet. Rama në grupin e PS-s, kemi detyrime ndaj NATO-s, Doda interpelancë me kryeministrin. Kaseta, qafmolla u ndërtua për këtë qëllim, Elbasani në protesta, boll na vrat. Kauza për votën e lirë, mira protestues në shesh kundra vjedhjes. Lulzim Basha mos lejoni në përkëmbjen. Fyle, statusi, përmbushnin prioritetet që të jeni në BE. I matë s'ma përdhunoj gruan, iku se s'dueshim. Shqiptarët në Itali protesta të jemi pjesë e politikës. Ikonat në bodrumin e Thimos u vodhën në Maqedoni. I jepnin dëshmi false pranga punonjësve të kryqit të kuq. Ju rrëfej urdhrin okult që kontrollon botën antar dhe këshilltari Berishës. A duhen arrestuar shoferët e dheur nga Eduard Zaloshnja, partner apo ushtar nga Mimoza Kociu? Shqiptarja.com, ekspertët e kuvendit jo kontratës së Ramës, shërbimi legjislativ ligji për Crown Agents kundër BE-s. Marrëveshja për doganën me kompaninë private angleze shkakton polemika, 90% e pagesës pa lidhje me performancën, premtohet 10% rritje të ardhurave, Spiropali ka siguruar 5%. Kryeministria, turmat e PD-s përballohen nga police femra, mitingu i Lulzim Bashën pas zë militantët brorasin Berishën. Jetimi invalid në Vlorë, sigurimet nuk paguajnë përkurimin. Mbrojtja thret ushtarakët rezerv, pastrohen 5 hektar truall brenda repartit të udhëzinës së mjekësit. Vdekja misteri e Yasser Arafatit përkujtohet 9 vjetori. Satir politike nga Arbenduka, Basha kusari numër 1 i votës. Koment nga Ilirdhima çdo të ndodh pas dekretit të presidentit. Thimio shiti 10.000 euro një ikon në Zvicër. Poezitë e panjohura të Azdrenit të vitit 45, vjedhësit e 5.4 milion euro me TVSH ishin Daj dhe Nip. Fyle bëni reformat së bashku me opozitën. Gazeta Dites, skandali, ekskluzive në muajt e fundit të mandatit të 2 të Berishës janë demontuar fshehtas municione kimike serbe në uzinën e ULP Mjekës. Ka ndodhur edhe më e pamenduara, dëshmia audio e një oficeri zbulimi bosnjak, preta speciale të fabrikës së municioneve Krushik të qytetit serb të Faqevos, janë importuar nga Serbia në Shqipëri duke përdorur firmën Fasad Montenegro Defense Industries. Gruaja Andrea Prendit dhe Fatoskeja padisin ministrin e brendshëm. Armët kimike dhe Shtypi amerikan, zoti Rama mos firmos për armët kimike. Armët kimike unë i shoh ndryshe, të ndahesh nga burri për Ezelin. Gazeta Tema, LA Times, Shqipëria jep sinjale pozitive se do marrë armët siriane. Bashës i ikën zëri, kryeministria mbrohet nga policet femra. Në Elbasan vazhdojnë protestat ndaj armëve kimike. Rama me fylen 100% të vendosur për të luftuar korrupsionin. Rama flet për CNN, bukuria është më friksuese se brutaliteti. Aventura shqiptare të madhit Bill Tillman kur malet dhe njerëzit takohen. Majoranca rrëzon dekretin e nishanit, fyrje mes Ristanit dhe Lutajt. Nga Mero Baza editorial, një lider me mask kundra gazi. Opinion jo nga Brezida Gjikondi. Jo ushqimi të parësyeshëm të panikut, bashkëpunoni nga Bardhy Lukcamaj. Antena brenda familjes, shënime nga ditari doktorit, emocionet e ditës së parë në protest. Gazeta Shqip, Rama paralajmëron një pop për armët kimike, kryeministri përpara ushtarakëve, çarmatimi i regjimit vrastar sirian, burim krenarie për shqiptarët. Nga periferia e Tiranës më kërkojnë bukë, por nuk kam çtu jap. Na provoni që jemi partner, jo depozit mbetjesh, rikthimi i munguar i shoqërisë civile.
Në punë si civil, PSLSI rrëzojnë presidentin. Stefan Fyle kërkon 5 kushtet për negociatat. Analiza ADN-je për të zbuluar vrasjet e kryekomisarit Lamaj. Ambasada e SBA-s bën padi për shefin e kabinetit të Kserës. Basha protesta e parë fillimi i uraganit, konflikti në ILDKP, grup petimi nga parlamenti. Vdes 9 ditë pas sulmit të maskave i moshuari, promocioni në Gazeta Mapo, trafik vizash me SBA një zyrtarët e Ministrisë së Punës në nënhetim. Opozita proteston për votën, Basha fillimi një betejë pa kompromis. Max Velo, bashkiakët dhe kryetarët e komunave shkatruan Shqipërinë. Alfred Peza rikthehet si gazetar me ditari 23 qershorit. Projekt buxheti 2014, pagat dhe pensionet nuk do të rriten. Koment protesta e opozitës një fitore si e Bashës. Nisma ku vendi grupet i morë për zana xhukën e ILDKP-s. Shoqëri projektesh blog nga Gilman Bakalli. Antonio Molina, çfarë është mjeshtria e të shkruarit? Depresioni i luftës, historia e komandos si vrau veten pas kthimit nga Afganistani. Afër dhe larg armët kimike a do të dështojë sërish shoqëria civile shqiptare? Zëri i popullit, Rama takon Fylen 100% të vendosur për prioritetet e integrimit. Rilindja demokratike, ringrihemi më të fortë. Integrimi, statusi Fyle në Tiranë, Meta plan veprimi në kuvend për të adresuar pikat e raportit të BE-s. Panorama Sport, Kodit e Bjazis, bardhen rregullat në kombëtare, s'do takoni të afërm në grumbullim asnjë kontakt me gazetarët. Trajneri dje në mbledhje me ekipin, kujdes orare dhe fanellat. Lushnja, gjyqtari vendosi ndeshjen dhe na tha ua kam borxh. Mercato, Balotelli drejt Paris Saint-Germainit, Milani do lavecin. Spanjë, tronditet Barça, Messi do mungoj 2 muaj. Juventus teve si t'i arrestojnë vëllain në Argentinë, intervista bosi mafios, ja si bëj miliona me trukimet. Birov, Italia inferiore ndaj Gjermanisë. Kthim në vitin 2005 nga Artan Shyti, Kuka si Tirana nga Juliaga, flamurtari rrezikon 3 pikë nga FIFA. Gazeta e Sportit, baba si kërcënon me largim, nëse jam unë fajtori atëre iki, Tirana e vendit të fundit është në kaos, priten zhvillime. Kaplani në 24 orë, kombëtarja Penguim, rrëfim special i selmuesit Kuqezi meritoi të luajë në kombëtare. Itali, tek Milani s'ka ndryshime, konfirmohet sërish Allegri. Juventus, Pirlo, Llorente dhe Pogba ata që kushtuan 0 euro. Messi s'ka paqe për Argentinasin, do mungoj plot 2 muaj. Gjermani, Borussia Dortmund diskutojnë gjithë sezonin në 2 ndeshje.